Nuk e duam veton. Po thamë t'ju pyesim ju një herë, se po s'kishim kohë. Realisht nuk kishim një numër telefoni tuajin, që t'ju merrnim në telefon dhe t'ju thonim: ore, si mendoni ju për këtë? Po 0900, se për ty kam këtë numrin, për ty Albana, pa dyshim. Dhe pa pyetur dhe për strukturat vendore, pa pyetur dhe për këtë. Pa dyshim. Edhe s'e kishim këtë mundësi. Nuk e kishim këtë mundësi. Fjalën pa përmendur. Kështu që sa i përket marrëveshjes, ne do ta votojmë. Ne do ta votojmë.